që na dha një informacion shumë të thukt ekonomik dhe vazhdojmë me doktoresh Eliona Zilja, shef e shërbimit spitalor psikiatrik Ali Mihali Vlorë. Fjalën e keni përsëritur. Doktoresh. Doja të ndaja me ju sot një tem shumë delikate, si që është depresioni dhe suicidi, si komplikacione të SARS-CoV-2, pra në Spitalit Psikiatrik Ali Mihali Vlorë dhe jo vetëm në mbarë Shqiprin. Prezantimi im ndajt në dy pjesë, në pjesën e parë është pjesë teorike, e shkurtër, duat ju prezantoj se si hyn virusi SARS-CoV-2 në organizmin tonë, dhe se si afekton ai sistemin nervor dhe pastaj jep pasoja si që janë çrregullimet neuropsikiatrike dhe pjesa e dytë është një janë disa raste, pra është më tepër praktik, disa raste në Spitalin Psikiatrik të Vlorës, në Spitalet COVID-1 dhe 2 dhe në Spitalin Psikiatrik të Elbasanit janë raste specifike. Studime tregojnë se një numër i madh pacientësh me sëmundjen koronavirus SARS-CoV-2 vazhdojnë të kenë simptoma të lidhura me COVID-19 edhe pas fazës akute të sëmundjes. Ekziston një probabilitet i lartë që simptomat psikiatrike, neurologjike dhe simptomat fizike, si dhe dëmtimi inflamator i trurit tek individët me këtë sindrom, të rrisin riskun për depresion, ide dhe sjellje vetvrase tek këta pacientë. Kush është qëllimi i këtij punimi? Është impakti SARS-CoV-2 mbi shëndetin mendor. Këto studime tregojnë se personat e infektuar me SARS-CoV-2 paraqesin probleme të rënda të shëndetit mendor, siç është depresioni, suicidi, si gjatë infeksionit, ashtu edhe pas tij. Objektivat. Si e përjetojnë pacientët fazën akute të infektimit nga SARS-CoV-2, si dhe sindromën post-COVID, kush janë komplikacionet më të shpeshta që janë ndeshur. Metodologjia përfshin një strategji studimi të rregullt klinike, adult me moshë 20-70 vjeç, të cilët janë infektuar nga ky virus, si dhe literaturë bashkohore mbi impaktin e SARS-CoV-2 mbi shëndetin mendor. Mbështetur në literaturë, në 30 janar 2020, Organizata Botërore e Shëndetësisë deklaroi shpërthimin e COVID-19 si një problem global i shëndetit publik. Në Shqipëri deri në datën 5/3/2022 ka patur 272.210 raste dhe 3.482 vdekje të konfirmuara nga ICDC. Vizin qikë se nuk s'ka bateri, se di. Atere, që është sëmundja koronavirus? Deri tani jemi fokusuar në sistemin kardiak dhe respirator, por vlen të theksojmë që sëmundja koronavirus përfaqëson një patologji të rënd shumë organike që ndikon edhe në funksionin e sistemit nervor qëndror. Sindroma e rënd akute e frymarjes, koronavirus 2, demonstron neurotropizm. Që është neurotropizmi? Virusi neurotropik është virusi cili është i aftë infektoj indi nervor. Nëse do t'i referohemi figurës, ne shikojmë shkallën e infektimit në zonën kortikale, në hipokampus, hipotalam, në trurin e mesëm, si dhe në qelizat e sistemit nervor. Pra një virus neurotropik, thuhet se është neuroinvaziv, nëse është në gjendje të hyjë në sistemin nervor, dhe neurovirulent nëse është i aftë të shkaktoj sëmundje brenda sistemit nervor. Pra tregon që nuk afekton vetëm sistemin kardiorespirator, po dhe sistemin nervor qëndror. Kush janë pasojat neuropsikiatrike? Dhe si hyn SARS-CoV-2 në organizmin tonë? SARS-CoV-2 hyn në trup përmes rrugëve të ndryshme dhe shkakton inflamacion sistemik dhe indor. Inflamacioni sistemik kompromenton barierën gjaktru dhe e mbush trurin
me faktor proinflamator. Gjithashtu virusi mund të kaloj këtë barier në nivelin e organeve cirkumventrikulare ose përmes transportit aksional retrograd nëpërmjet bulbit olfaktor dhe të infektoj trurin duke nxitur kështu glikozën reaktive, e cila çon në rritje të prodhimit dhe sekretimit të citokinave dhe faktorve të tjerë proinflamator. Pra, kombinimi inflamacionit sistemik, hipoksis që rezulton nga dështimi frymarrjes dhe neuroinflamacioni mund të shkaktoj ose të përkejsoj sëmundje neuropsikiatrike. Këto e kemi të paraqitur dhe në figurë se si hyn rrugët që hyn SARS-CoV-2 në organizmin ton dhe si afekton ai sistemi nervor qëndror duke dhe një grup çrregullimesh neuropsikiatrike që i kemi më lart, depresion, çrregullimi bipolar, psikozat, çrregullimet posttraumatike, epilepsi, Alzheimerin. Infekcioni viral i trungut të trurit mund të komplikojë ecurin e sëmundjes duke dëmtuar kontrollin qendror kardiorespirator, ndërsa inflamacioni sistemik, si dhe ndryshimet neuroinflamatore, shoqërohen me rritje masive të molekulave proinflamatore të trurit, reaktiviteti neuroglial, ndryshimi neurokimik dhe rimodelim patologjik të rrjeteve neuronale. Këto ndryshime organike të shfaqura, në kombinim me stresin e shkaktuar nga përvojat e reparteve të terapisë intensive dhe spitaleve COVID, frika pandemike dhe kufizimet sociale, çfarë bëjnë, nxisin patologji neuropsikiatrike duke përfshirë çrregullimin depresiv madhor, suicidin dhe çrregullime të tjera mendore. Kush janë faktorët që çojnë në simptoma psikiatrike? Simptomat neurologjike të lidhura me COVID-19, si humbja e shijes dhe enuatjes, dhimbja e kokës, maremendja, të cilat shpesh vazhdojnë për një kohë të gjatë edhe pas fazës akute, dhe këto besoj i kemi përjetuar të gjithë. Simptomat fizike të vazhdueshme, si kolla, lodhja, dispneja, ulja e saturimit të oksigjenit, që këto më tepër janë përjetuar nga pacientë që e kanë kaluar në formë të moderuar ose të rëndë këtë virus. Faktorët që rrisin riskun për depresion dhe tentativa suicidale janë simptomat psikiatrike si ankthi, pagjumësia, ataket e panikut, moskontrolli i impulseve, çrregullimet e humorit, psikoza ku hyn deluzionet ose halucinacionet, pra shkëputja nga realiteti. Gjithashtu dhe simptomat njohëse ose kognitive, siç është mungesa e përqendrimit, dizorientimi në kohë dhe hapësirë dhe dëmtimet e kujtesës recente. Tu unë do t'ju paraqis një skem për gjitha këto që tham. Nuk ka bateri, nuk e di. Atere, jo, skemën në fillim. Atere, kalojmë te faza akute. Gjatë fazës akute, kalojmë dy slajde më përpara. Gjatë fazës akute, po, pacientët kanë paraqitur si simptoma psikiatrike, pagjumësi rebele, irritabilitet, ankth psikik dhe somatik, atake paniku, çrregullime të humorit, moskontroll të impulseve, dhimbje muskulare dhe lodhje. Pas javës së dytë, e quajtur ndryshe sindroma post-COVID, pacientët shfaqen simptoma specifike psikiatrike, si humor i rënd, pra depresion, ide suicidale, psikoz, simptoma post-traumatike dhe dëmtime kognitive. Në simptomat neurologjike mund të përmendim humbjen e shijes të nuatjes, maremendje, dhimbje koke dhe konvulsione. Në simptomat fizike mund të përmendim kollën, lodhjen, dispnen dhe dhimbjen. Simptomat e sëmundjeve psikiatrike, neurologjike dhe fizike, si dhe dëmtimi inflamator i trurit të individët me sindromën post-COVID, rrisin ide dhe sjelljet vetvrase në këtë popullat pacientësh. Tu kemi dhe një skem të gjithyre që thamë faza akute, deri në javën e dytë, pas javës së dytë quhet sindroma post-COVID, pastaj kemi përkatësisht simptomat psikiatrike, neurologjike dhe fizike, dhe të gjitha këto rrisin riskun për ide dhe sjellje vetvrase ose suicidale. Kjo është pjesa teorike, unë do t'ju paraqis shumë shkurt raste specifike, dy raste nga Spitali Psikiatrik i Vlorës, mashkull
me inicialet AM, 21 vjeç, gjatë infektimit shfaqi humbje të shijes dhe nuatjes, këputje dhe temperaturë subfebrile 37 gradë Celsius, u trajtua me vitaminoterapi ambulatorisht dhe pas javës së dytë pra gjatë sindromës post-Covid, paraqiti humor, depresiv, anedoni, ankth psikik, ide pesimiste, mendime suicidale, anestezi doloroze dhe pagjumësi, dhe mbështetur në edicionin e 5 të manualit të psikiatrëve amerikan, plotësonte kriteret për çrregullim depresiv madhor. Rast tjetër studimor, DF, 59 vjeç femër, kjo kaloi një fazë të rëndë gjatë fazës akute, pra formë të moderuar në të rëndë, shfaqi koll, temperaturë 39 gradë, dispne, dhimbje gjoksi, rënje të saturimit të oksigjenit, u trajtua me antibiotik, dexametazon, antipiretik, antikoagulant ambulatorisht dhe pas javës së dytë paraqiti eksitacion psikomotor, mos kontroll të impulseve, logore, pagjumësi rebele, hiperaktivitet, humor miks dhe tentativa suicidale. Dhe për shkak të tentativa suicidale u shtrua në spital dhe u trajtua aty për rreth një muaj dhe mbështetur në DSM-5-ën plotësonte kriteret për çrregullim bipolar një forma mikse me tentativa suicidale. Tani unë do kaloj në spitalet COVID-12, po t'i referohemi rasteve në Shqipëri. Spitali Universitar Shefqet Ndroqi për periudën korik 2020 maj 2021 ka qenë spitali COVID-2, i cili ka patur 4 suicide të konfirmuara dhe të gjithë pacientët kanë qenë meshkuj. Përkatësisht GK29 vjeç, PG52 vjeç, LS60 vjeç, HM65 vjeç dhe pas suicidit të parë në këtë spital filloi të ofronte shërbim një psikologe vetëm në rastet që referoheshin nga personeli, jo në të gjithë pacientët COVID. Ndërsa në spitalin COVID-1, spitali infektiv pranë QSU-s, ka patur një suicid. Pacienti me inicialet RG 69 vjeç mashkull u ofë nga balkoni spitalit infektiv dhe u nda nga jeta një ditë më pas. Nëse do t'i referohemi, spitali psikiatrik të Elbasanit, janë trajtuar shumë pacient COVID me depresion dhe tentativa suicidale. Unë kam marrë një rast specifik i cili dhe kam bjetuar, pacienti jo 65 vjeç mashkull, kryen tentativë suicidale, edhe nga lartësia, nga kati 7, dhe fatmirësisht rambi një stretë e një balkoni dhe mbjetoi. Ishte fati ti. Kush janë rezultatet? Rezultatet tregojnë se SARS-CoV-2 e probleme të rënda të shëndetit mendor, si depresioni dhe suicidi. Karakteristikë është se të gjitha suicidet dhe tentativat suicidale janë me metodën hedhje nga lartësia, e cila është një metodë letale, pra vdekje pruse, dhe mbjetesa ndodh rrallë si në rastin që përmendim më sipër. Në raportin femra-meshkuj, tentativat suicidale dhe suicidet i kanë kryer më shumë meshkujt. Kush janë konkluzionet që unë kam nxjerr nga ky studim modest? Pacientëve të infektuar me SARS-CoV-2 duhet u ofrohet nga mjeku i familjes vlerësim psikologjik gjatë fazës akute dhe post-Covid, sepse në përgjithësi të tërë mjekët shikojnë vetëm pjesën kardiorespiratore dhe pjesën mendore edhe neuropsikiatrike e lënë menjan. Të gjithë personat post-Covid të cilët kanë humbur funksionimin e përditshëm dhe paraqesin rrezikshmëri për veten dhe të tjerët, duhet të rekomandojnë në qendrat komunitare të shëndetit mendor për trajtim multidisiplinar. Nëse nuk mund të menaxhohen në këto qendra, të rekomandojnë përshtrim në spitalet ose pavionet psikiatrike. Të gjitha spitalet dhe pavionet COVID duhet të pajisen me ekipe multidisiplinare, mjek psikiatër, psikolog, punonjës social dhe çdo kartel klinike duhet ketë vlerësim të statusit mendor aktual dhe ndjekje në dinamik të rastit. Pasi si që kemi parë edhe në spitalet COVID, me keqardhje them që nuk është dhënë ndonjë shërbim bashkëkohor për pjesën mendore edhe neuropsikiatrike. Ky ishte prezantimi im, unë ju falenderoj edhe ju uroj punë të mbarë konferencës. Ju falenderoj.